Stadiumi Lloroboriçi është në fazën finale të punimeve. Ka nisur puna me lyrën e tij dhe gjithashtu janë duke u vendosur stolat. Ngjyra e tyre pritej që të ishte një formë dhurate për ekipin vendës të Vllaznisë, pra stola të kuq dhe blu. Megjithatë, nuk duket se ka ndodhur plotësisht kështu. Ndonse në Elbasan Arena është tentuar të formësohet simbolikisht flamurin kombëtar në sfond të kuq dhe me një shqiponjë të zezë. Në Shkodër nuk ka ndodhur diçka e tillë. Përkundrazi, kombinimi i ngjyrave ngjan me flamurin serb. Stolat në Lloroboriçi do të jenë blu, e bardhë dhe e kuqe, duke marrë nga pjesa e sipërme deri në stolat më pranë fushës. Prej ditësh ka nisur vendosja e stolave në impiantin e rikonstruktuar dhe e referuar deklaratës së Erben Dervishajt, antari i komitetit ekzekutiv pranë FSHF-s. Pak ditë më parë, kjo procedurë mund të përfundojë brenda rreth 15 ditëve. Në atë që është parë në terren, janë tre ngjyra të përdorura për stolat në impiant: blu ose më saktë bojqielli, e bardhë dhe e kuqe. Në pamjet parë, është një përngjasim me ngjyrat që përmban flamuri serb. Përdorimi i stolave me ngjyrën blu dhe të kuqe është në sintoni me ngjyrat e skuadrës vendase të Vllaznisë. Megjithatë, përdorimi i së bardhës e komplikon disi simbolikën. Megjithatë, Star Plus është interesuar pranë Federatës Shqiptare të Futbollit për të mësuar simbolikën e vendosjes së stolave në këtë formë. Sipas burimeve zyrtare pranë institucionit të futbollit në vendin tonë, vendosja e stolave në atë mënyrë kërkon të ngjasojë me formësimin e një dallgë deti. Në rrjetet sociale, në faqe të ndryshme me shumë ndjekës që e kanë shpërndar këtë foto, ka pasur komente të shumta dhe e kanë kundërshtuar vendosjen e stolave në një formë të tillë. Tifozët shumë e kanë kundërshtuar për zgjedhjen e këtyre tre ngjyrave, që janë ato të flamurit serb. Gjithashtu, ka pasur tjerë që kanë dashur ta shohin këtë si simbolikën e ngjyrave të Vllaznisë dhe e kanë justifikuar.